shkruaj për ty të madhe dëshirën e kam pasur, dhe vargje shkruaj edhe prapi prishja, dukesh në votekët për njeri unë të dashur. A ka poezi që të tregoj dashurinë e nënës? A ka poezi në botë të tregoj dashurinë që kam për të? Më kotë rrie shkruaj vargje në ndrinë në